Mirë, Granit, përveç kësaj, si kandidati më i mirë, Albert Halilaj, e një shumë mirë Kuksin, një ton Kukës, një problemet e Kuksit. Por, sa e ka ndihmuar, dhe këtu i referohem asaj se çfarë ka thënë Emri Vata në reagimin e tij, sa e ka ndihmuar patronazhistët, superministrat të cilët ishin në Kukës me torbën plot, me lek dhe me premtime. A ka patur dhe ndihmën e këtyre Albert Halilaj përveç faktit që e njeh shumë mirë Kukësin dhe mund të jetë kandidati më i mirë për ju? Shiko pak, të them diçka. Asnjë superministër nuk ka qenë në Kukës. Mfal. Se pata një shkute. Po, e ta një jeni pra, po ju dëgjojmë, po. Ta një, du të temë vetëm diçka. Vetëm në mbyllin e fushatës elektorale, ka qenë zëmës kërë ministra Belinda Balluku dhe ministri Ulsi Mani në mbyllin të fushatës, dhe ta theksojmë të. Gjatë fushatës, ka qenë vetëm drejtuesi politik, do t'i Pandeli Majko, dhe ekipi lokal i strukturave tona. Nuk ka pasur superministra, nuk ka pasur asnjë presion, deri tani zet kanë, domethënë gjithë fushata është zhvilluar në kushte krejt normale dhe për çfarën që theksoni ju, diferenca është shumë e madhe. Edhe po të kishte kandidat pjesa e zotit Basha, përsëri ne do të kishim fituar me një diferencë shumë të thellë. Pra ja, nuk është nuk e dim. Ajo nuk paracaktohet asnjëherë, se është edhe mesazhi që përcjell një opozitë bashkuar kur hyn zgjedhje bashkuar dhe kur hyn zgjedhje ndar. Është gjëja më normale në botë. Ti thuaj, opozita ka qenë e përçar, një faktor lokal shumë i rëndësishëm si Abedin Urrut që këtë herë mos gaboj nuk mori pjesë fare në zgjedhje. Ndjenin time nuk mori se në 14 maj mori jo pak vota, mori rreth 9% votave. Atë që tha, do të them diçka atë që tha Rrymisi. Zgjedhjet lokale ka njerësi shumë të veçantë dhe kandidatë, do ta theksojmë, sepse janë zgjedhje lokale, nuk janë zgjedhje politike. Dhe vetë kandidati kalon limitin e partisë, pra atë çfarë mund të prodhojë një sigurt politike në sferën lokale. Dhe unë prandaj do ta theksoj shumë që është shumë e rëndësishme ajo çfarë ka parasit kandidati jonë, ajo çfarë përfaqëson kandidati jonë dhe atë çfarë ka thënë fushatë. Unë do të theksoj diçka, nuk e di sa e keni ndjekur fushatën, por Emri Vata nuk ka thënë asgjë. Çfarë do bëj për Kuksin. Dhe unë mendoj që e ka penalizuar shumë edhe si individ pjesa që ka punuar, po themi në një periudhë shumë Granit, edhe të vinë në ditën e fundit të zëvendës kryeministra dhe ministri nuk është gjë e pakët. Qoftë ditën e fundit vin ata. Po është mbyllë fushatë, thjesht në një takim asnjë orë nuk ka qëndruar Kukës. Pra është thjesht ka qenë në Kjo tregon qytetarët e shohin Kuksian, e shohin ndryshe, ë? Jo, jo. Keni vëmendjen ton, kurse Emri Vata çfarë mund premtonte Emri Vata, çfarë mund bënte? Është fare në 14 maj lejt motivi fushatës ka qenë votoni kandidatët tan nëse doni fonde. Gjithë lejt motivi fushatës, nga Tropoja deri në Sarand. Grupimi i Berishës, nëse zgaboj, ka bërë edhe mbledhjen e aty grupit Gazmen Bardhi me këtë të Berishës, kanë bërë edhe mbledhjen Kukës, show. Po. Kanë ardhur 20 deputet, edhe ditën e votimit ka pasur numër shumë të lartë deputetë Partisë Demokratike. Po Granita, mund të pyesni diçka këtë grupimi, nga nxorre si term se grupimi i përket opozita zyrtare dhe shumica opozitës do ishte pak më korrekte besoj. Jo, se kur thu grupim duket sikur kanë ngarur si fraksion. Mos i kërko për këtë se e paqartë dhe ne jemi të paqartë tani si ti cilësojmë Elkier. Tani, zim dhe ne si ti cilësojmë, Partia Demokratike, grupimi Berisha... Berisha nuk ka të flasim ne, apo jo? Berisha ka kanë du me partinë e Liris. Kanë garuar si koalicion, mos i ngatroj gjërat, Granit, si koalicion. Edhe ju keni qenë koalicion 2015 me partinë e Liris së Butë. Keni mbështet bashkë, dalë të bë fushat për Hasan Alilin, që ka qenë demokrat, kryetar bashkije 8 vjetë i Kuksit. Nuk po të temë të gjërë, Gardas Bardhi të një mojë partinë demokratike në Kukës. Pas kasit keqa jo, nuk